Presidenti i Serbis, Aleksandar Vucic, vazhdon me kërcenimet në drejtim të Kosovës dhe ofendimet në Dajnatos. A i thekson se nuk do të heqëdor as njerë nga Kosova të paktën në pajqe. Vucic akuzon edhe Bashkimin Europian se po bën një lojt të dyfisht me Krye Ministrin Albin Kurti. Datat janë të rëndësishme për ta, prenda i detyruan njerëzit tanë të varfër të dërzojnë Miloševiqin në Vidov Dan, prenda vendosën për Prishtinën si antare të asociuar të asambles parlamentare të Natos, prenda i do të zjedhin sërish një dit të veçantë kur do t'i pranojnë në kshilin e Evropës dhe të gjitha këto, gjoja duke zbatuar sankcionen dhe i Prishtinës, mund të imaginoni se për qfarë sankcionesh bëhet fjalë. Kjo të regon se kanë luajtur vetëm një polis të mirë dhe një të keqë dhe azjo më shumë se kajqë. Sa do të veqil që të jemi, sa do të zhuar janë ata, ne nuk jemi idiot, por Serbia do të jetoj. Për ne Serbët, liria është më rëndësishme dhe më e madhe se ajri, më e madhe dhe më e rëndësishme se gjdo gjë, dhe në gjithmonë do të jemi në gjendje të arruajmë dhe të ambrojmë lirin e popullit ton dhe qelin dhe tokën e Serbis ton.